Përshëndetje të gjithëve, uroj që t'jeni duke kaluar mirë edhe pse nuk është ambienti për shtasur për video. Ka shumë zhurma, unë dua ta bëj këtë video tani. Se ka emocione shumë të forta për momentin. Ndodhen te Tegu, shkolla te Xhambo. Për sa kohë jemi në Shqipëri na duhet i marrim vajzës disa lodra, lodra që zhvillojnë moshën e saj. Dhe okay, po bëjmë pak emocionale tani. Për arsyen sepse më kujtuan disa ndjesi. Herën e fundit që kam qenë te Xhambo këtu në Tiranë, jam ndier shumë keq emocionalisht. Kam kuptuar që s'kisha mundësi të bli asnjë gjë nga gjërat që më pëlqenin. Po shikoja, më pëlqenin shumë gjëra dhe tani pash të njëjtat gjëra identik edhe më kujtuan ajo ndjesi. Por para disa vitesh nuk kisha mundësi të bli asnjë gjë. Isha studente me një rrok me qira. Dhe mbaj më tekstualisht çfarë kam thënë vetes në ato momente. Jona, mos shiko fare, sepse ti nuk ke mundësi që ti blesh. Bish vazhdo. Ndërsa sot kam arritur në një fazë që diçka që më duhet e blej dhe nuk e shikoj çmimin. Çfarë dua t'ju them me këtë? Nuk dua t'ju tregoj anën time ekonomike. Dua vetëm tregoj të vërtetën time dhe ju të besoni që në këtë jetë gjithçka mund të arrihet. Situata që ne ndodhemi mund të ndryshohet. Tani kam një si lëmsh këtu te stomaku, sepse më kujtuan pikërisht të njëjtat ndjesi. U ndjeva zero në ato momente. Kisha dëshirë të blija shumë gjëra dhe nuk i blija dot. Edhe nëse dikush nga ju është në këtë situatë, unë i kuptoj shumë mirë, kam përjetuar vetë atë situatë. Por nëse nuk përjetoj të tjera situata, nuk bëhemi do të fortë. Duhet jemi në fund që të marrim guximin dhe të çojmë aty lartë. Duhet jemi në errësirë që të marrim guximin dhe të shndrij ajo drita që është brenda nesh, të shpërthejmë potencialin tonë. Mos e humbisni shpresën për asnjë moment. Në këtë jetë e pamundur a bëhet e mundur nëse ne e besojmë. Jam shumë krenare me veten time që kam arritur në këtë fazë. Edhe po vinë të njëjtat vende që para disa vitesh jam bërë bosh, edhe tani që kaloj ndjehem shumë krenare me veten. Edhe di që çdo njeri mund të arrijë në këtë fazë. Besoni pak më shumë. Mos u identifikoni me rrethanat, mos dëgjoni çfarë ju thon njerëzit, mos e shikoni veten si një ran, si viktima. Ju jeni heroj jetës tuaj. Ne mund ta krijojmë jetën tonë nga e para, nga zero, nga pluhuri, nga hiç, nga minusi madje. Dhe mund ta krijojmë disa herë dhe disa herë dhe disa herë dhe pa limit, sepse ne kemi një energji brenda nesh që kur nuk mbaron për sa kohë ne jemi gjallë, e kemi potencialin të krijojmë çdo gjë në jetën tonë. Doja këtë ndjesi t'i ndaja patjetër me ju. Ju përqafoj të gjithëve, besojeni që jeta juaj mund të ndryshojë.